Një rezultat të pakënaqshëm për vetëvendosjen, por ka ofruar bashkëpunimin e tij me kryetarët e rinj të komunave në Kosovë. Ka qenë ky reagimi më i fundit i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti, i cili thotë se ky rezultat vjen edhe përpasoj të disa defekteve brenda partisë që ai drejton vetëvendosjes, pasi ka humbur sidomos komunën më të madhe Prishtinën. Por si vjen një lexim në këtë orë pas rezultatit të raundit të dytë të zgjedhjeve? Kolegu Xhever Çardaku ndodhet përsëri në Prishtinë dhe na përcjell jo vetëm zërin e politikës atje si ka lexuar këto rezultate, por edhe të analistëve politik në Prishtinë. Xhev, si kanë qenë këto orë? A është pranuar rezultati? Ka qenë ai brenda pritshmërive? Atëherë, Denisa, të përshëndes. Rezultati ka qenë pak sa surprizë, pasi pritej një ngritje e lëvizjes vetëvendosje. Megjithatë, rezultati paraprak i këtyre zgjedhjeve lokale tregoi që nuk ka ardhur kjo ngritje e lëvizjes vetëvendosje. Kishim edhe reagimin më të fundit të kryeministrit Albin Kurti dhe njëkohësisht liderit të lëvizjes vetëvendosje, i cili pranoi humbjen në këto zgjedhje lokale. Gjithashtu përcaktoi, ndoshta mund të themi kështu, edhe fajin që ishte po brenda partisë së tij, por gjithashtu ngriti edhe ndoshta një deklaratë ose diçka që mund të akuzonte partitë opozitare për një bashkim të frontit kundër tij. Megjithatë, partitë që janë fituese janë tashmë konfirmuar, është Lidhja Demokratike e Kosovës, por gjithashtu edhe Partia Demokratike e Kosovës, që po shikohen tashmë dhe lexohen nga rezultati paraprak i këtyre zgjedhjeve si fituese të qartë. Ndërkohë, Xhevair, ti ndodhesh edhe me një prej analistëve në Prishtinë, e përshëndesim. Si është parë ky rezultat? Atëherë kemi këtu pranë nesh analistin e njohur këtu në Prishtinë, Lavdrim Hamiti, me cilin do flasim pak të komentojmë reagimin e parë që vjen nga Lëvizja Vetëvendosje dhe nga kryeministri Albin Kurti, i cili pranon një pesh të fajit për humbjen e këtyre zgjedhjeve, por e gjithashtu edhe akuzon opozitën për një bashkim të forcave kundër tij. Zoti Hamiti, përshëndetje, mirë se erdhët të hapësirë. Si e lexoni ju këtë deklaratë të parë të kryeministrit Kurti? Po, nuk ishte si të reagonte ndryshe, do më thënë është pranimi rezultatit zgjedhor, partia ti Lëvizja Vetëvendosje pësoj debakël në këto zgjedhje lokale, pas një fitore e plebishitare që shënoi me 14 shkurt në zgjedhjet parlamentare të këti viti. Lëvizja Vetëvendosje tashmë nuk është subjekti më i madh politik, shumicën e komunave më të mëdha i kontrollojnë Partia Demokratike e Kosovës dhe Lidhja Demokratike e Kosovës. Kjo e fundi tashmë ka marrë dhe kryeqytetin, është një fitore shumë e madhe, disa subjekteve të opozitës të cilët në zgjedhje parlamentare dolen me një rezultat shumë të keq, domethënë ishin të rreth 15%, ndërsa tashmë kanë fituar numër më të shumti të votave, por edhe numër më të madh të komunave. Në anën tjetër, subjekti më i madh politik në Kosovë ka numrin më të vogël të komunave të fituara, ka vetëm 4 komuna, ndërsa për shembull ka 2 fysh më shumë PDK-ja ose LDK-ja. Mund të themi ndoshta ishte zgjedhje gabuar e kandidatëve apo një neglizhencë kryeministrit Albin Kurti dhe lëvizjes vetëvendosje? Po ishte arrogancë e subjektit më të madh politik në vend, duke mos i zgjedhur kandidatët e duhur për të garuar në nivel lokal. Shumica, të themi, kishin probleme, nuk ka pasur e kandidat që nuk kanë ditur, nuk kanë pasur as program të gatshëm për t'ia shpalosur elektoratit. Në anën tjetër, opozita i zgjodhi njerëz të duhur dhe garoi në këto zgjedhje. Këto treguan se subjekti nuk fiton, ashtu si që kishe menduar zoti Kurti, por fitojnë kandidatët e duhur të cilat janë me ide konkrete se shka do të punojnë në 4 vitet e arshme. Në kampin e majorancës parlamentare, apo në kampin e lëvizjes vetëvendosje, e cila ka numrin më të madh të deputetëve, a mund të presim një të partisë, por ndoshta edhe një riorganizim të qeverisë pas këtij rezultati? Gjithsesi ata ja lanë fajin sekretariatit, të cilët dështuan me organizimin dhe defektet i gjetën pikrisht aty. Besoj se edhe disa digastere të qeverisë do të ndryshojnë së shpejti. Nuk kemi
ministër të shëndetësisë, ka një ushtrues detyre të ministrit, ndoshta do të ndodhin disa ndryshime në kabinetin qeveritar gjatë muajve të ardhshëm, pasi që performanca nuk ka qenë e mirë e kësaj qeverie për gjatë 8 muajve. A mund të flasim ndoshta për një lëkundje të kësaj qeverie, një riorganizim, ndoshta edhe një presion më të shtuar të opozitës, tani më që kanë edhe një arsye më shumë për të sulmuar qeverinë? Po, opozita tashmë do të luftoj se nuk është më një opozit shumë e vogël, pasi që kontrolon një pjesë të madhe të pushtetit lokal, mirë po, nëse shkohet në zgjedhje qendrore, opozita ende nuk është e gatshme. Është e vetëdijshme se nuk mund të dalë subjekti më i votuar në vend. Kjo epitet ende i takon Lëvizjes Vetëvendosje, por jo në masën prej mbi 50%. Nuk ka ndodhur asnjëherë që nga pas lufta në Kosovë një subjekt politik të fitoj më shumë se 50%, ndërsa për një periudhë të shkurtër të dalë me numrin më të vogël të komunave të fituara. Pra është një zgënjim i madh i elektoratit, një mosmbajtje e premtimeve dhe një arrogancë e pushtetit kashë opozitës, por edhe qytetarëve. Duke marrë parasysh edhe rezultatin, edhe këtë ndëshkim me vot nga elektorati në Kosovë ndaj qeverisë aktuale, a mund të presim ndoshta një përshpejtim të zbatimit të premtimeve elektorale? Po, pa dyshim se do të detyrohen të ndryshojnë qasjen, shumë premtimet cilat janë dhënë fushatën e zgjedhjeve të shkurtit, do të detyrohen të realizojnë qeveria Kurti, ka pasur shumë ngecje, janë arsyetuar që vetëm sa kanë filluar mandatin, por kjo dëshmoj se për 8 muaj ka ndryshuar, dhe më thonë, Lëvizja Vetëvendosje është përgjysmuar, nuk e ka zgjysmën e votave të fituar në nivel qendror, dhe kjo detyrimisht do të detyroj të bëjnë edhe reforma të brendshme për të përmbushur gjitha të premtime që i ka dhënë në fushat. Duke kaluar pak nga kampi opozitar, cila do tjetë lufta kryesore apo mjeti që do të përdorin për të kundërshtuar këtë qeveri, pasi tashmë kanë marrë edhe një vot, pak në të marrim nga vota populore, mjaft në mbështetje të konsiderueshme nga elektorati? Po, ndryshimin në leadership të opozitës dha efekte pozitive. Lidhja demokratike e Kosovës pas 8 viteve e ktheu kryeqendrën e Kosovës, cilën e ka mbajtur gjatë, po ashtu pas 4 viteve Partia Demokratike e Kosovës e ktheu Prizrenin, komunën e dytë më të madhe në nivel vendi. Pra, kjo rritje e opozitës pa dyshim se do tjetë edhe një presion shtesë për qeverinë e Kosovës, të cilë edhe më tani ka menduar së është komode me votat e fituara në zgjedhjet e muajit shkurt. Pra, do më thonë, detyrimisht presionin ndaj qeverisë do të rritet gjatë muajve në vijim, ndërsa qeveritarët, si të themi, do të bijen pak me këmbë në tokë, pasi që mendonin se kanë pushtetin absolut dhe nuk kanë nevojë për asnjë bashkëpunim, as me opozitën, por edhe me qytetarët. Një tjetër parti që pse rriti në këto zgjedhje lokale ishte Lista Serbe, e cila në zgjedhjet e fundit lokale kishte 9 komuna, tani është rritur me një komunë. Kemi 10 komuna që kontrollon nga Lista Serbe, pra është një përhapje e ndikimit të saj, ndoshta një fenomen i cili mund të shikohet me një sy shqetësues? Po, pa dyshim hija e zgjedhjeve në Kosovë janë zgjedhjet në komunat me shumicë serbe. Këtu vazhdimisht Lista Serbe, e cila përkrahet nga partia e presidentit Vučić, fiton këto 9 ose 10 komuna. Dhe e keq është se nuk ka hapësirë për iniciativa të reja politike në ato komuna. Do të thonë, partitë që nuk përkrahen nga Serbia nuk arrin dalin me një rezultat dëshpërues. Nuk ndodhë, do më thonë, asë në vendet më komuniste, asë në Rusinë dhe asë në Korenë e Veriut, që një komun të fitohet me 100% votave. Në këto zgjedhje ka ndodhë në Kosovë një komun e vogël që është fituar me 100% votave. Dhe kjo të regon për nivelin e demokracisë në ato vendbanime me shumicë serbe. Ndoshta ka ndikuar pak edhe kjo përkrahje e qeverisë për eksponentët e Listës Serbe, pasi ne kishim tensionet më të fundit në kufirin mes Kosovës dhe Serbisë. Ishte një deklarat që në gjalli mjaft polemika e ministrit të qeverisë Kurti, dhe në opinionin publik u kërkua që të merrin masa kundërtime, gjithatë, zoti Kurti, kryeministri i Kosovës, mohoi që të ketë shkelur diçka një rregullore apo të merren masa kundër ministrit në fjalë. Po, dy aksionet e fundit qeverisë Kosovës në veri të vendit vetëm se i mobilizuan votuesit serb dhe mobilizuan edhe qeverinë e Serbisë që në këto zgjedhje të dalin sa më shumë dhe të fitojnë gjitha ato komunat që i kanë pasur edhe më herët. Pra, kjo kishte kontraefekt për
për shumicën e Kosovës dhe nështa kryeministri Kurti e toleroi zëvendësin e tij, e cili u vazhdimisht për konsultime shkonte edhe te presidenti i Serbisë dhe nuk mori asnjë mas. Në të kaluarën kemi pasur rastin një ministër kur ka bërë një fyerje për nënat kosovare, është shkarkuar dhe ka pasur madje edhe protesta të shumta këtu në Kosovë për shkarkimin e tij. Kjo gjë nuk ndodhi tashmë me kryeministrin Kurti. Edhe një pyetje të fundit për ta përmbyllur bisedën tonë dhe analizën, ka të bëjë me takimin që është mbajtur dhe do të mbahet pra në Bruksel mes krye negociatorëve të Prishtinës dhe Beogradit, lidhur me gjetjen e një zgjidhje përfundimtare për çështjen e targave. Mund të arrihet në një kompromis mes të dyja shteteve, edhe ky kompromis mund të jetë piknisje për zgjidhjen finale të dialogut mes Kosovës dhe Serbisë. Nuk pres se shpejt kemi një arritje të marrëveshjes përfundimtare me Serbinë, për faktin se në prill të vitit tashëm në Serbi do të ketë zgjidhje. Do të zgjidhet presidenti, do të ketë zgjidhje parlamentare, por edhe në nivel lokal. Dhe presidenti Vučić, partia se cilit është edhe favorite për të fituar ato zgjedhje, nuk është i gatshëm që ta nënshuaj një marrëveshje që njeh pavarësinë e Kosovës. Prandaj edhe zgjedhja përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë do të marrë më shumë kohë, por jo edhe për 6 muaj. Sa i përket çështjes së targave, domethënë tashmë ekziston një marrëveshje që të mbulohen me stickers simbolet e shteteve të Kosovës dhe Serbisë, dhe kjo marrëveshje s'ka don pikrisht në kohën kur në Serbi pritet të jetë fushatë dhe është fushatë dhe kohë zgjedhjesh. Prapë se prapë edhe në atë kohë mund të ngritën tensionet, por jo dhe të gjindet një zgjidhje përfundimtare për këtë çështje. Zoti Hamiti, ju falenderoj për analizën tuaj. Denisa, nëse nuk keni diçka. Faleminderit Xhevajër, falenderojmë dhe zotin Hamiti. Ne pas pak do të rikthehemi përsëri në Prishtinë me një analist të Blerim Burjanit, analist atje. Faleminderit Xhevajër.